Ashtu siç dhe ishte parashikuar, drejtoria e projekteve, drejtoria e arsimit, drejtoria e planifikimit të territorit dhe UNDP janë bërë bashkë për t'i ofruar publikut në Durrës projektet e rindërtimit të 4 objekteve arsimore që do të rindërtohen nga e para, pas dëmeve që pësuan nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. Drejtorët e shkollave, mësues, prindër, por dhe qytetarë kanë ndjekur nga afër projektet e rindërtimit të cilat janë bërë pjesë e programit EU for Schools. Kryetarja e emëruar në Bashkinë e Durrësit, Emiriana Sako, prezantoi 4 objekte arsimore që do të rindërtohen, duke garantuar se ato do të jenë godina më të mira se sa ishin përpara tërmetit. Sot ne do të shohim projektet e 4 objekteve arsimore, shkolla nënvjeçare Ftali Koçi, e cila duat të theksoj se PNUD-i me këto projekte ka avancuar edhe me përzgjedhjen e me proceset të tjera, si që janë pajisjet me infrastrukturën për kasë për lejet e ndërtimit, pajisjen me fillimin e procesit të prokurimit, dhe shkolla Eftali Koçi është përzgjedhur dhe firma fituse, pra shkolla do të bëhet me njëherë procesi i shembjes, ne do të fillojmë mëtej me lirimin e sheshit, dhe po pajisim edhe firman me lejet për kasë. Kemi shkollën e mesme sportive, shkolla dhe konvikt Bernardina Qeraxhi, e cila është në përfundim të procesit të zbatimit të projektit, si dhe gjimnazi Olsi Lasko dhe qelja nr. 3, të cilat janë në proces prokurimi për të përzgjedhur firmën fituse dhe me njëherë do të filloj puna në teren. Në total, në këto shkolla janë 1890 nëzënës të cilat do të përfitojnë me përfundimin e ndërhyrjes në këto 4 objekte të cilat do të shohim sot, 35 fëmijë kopshti dhe 125 fëmijë të qerdheve. Duke u shprehur për ecurinë e procesit të rindërtimit në Durrës, Sako u shpreh se veçanërisht ai i arsimit ka ecur në një kohë rekord. Në një kohë rekord prej 4 muajsh dhe 4 deri në 8 muaj kemi arritur të rindërtojmë 12 objekte me fondet e qeverisë shqiptare, 2 objekte rekonstruksion me EU for Schools me donator nëpërmjet PNUD-it, dhe në proces kemi ende 15 objekte arsimore, ku KFV-ja me UNDP-n dhe KFV-ja ka një gjimnaz në njësinë administrative të ishmit. Ajo tha se nga ana tjetër dhe objekte të tjera arsimore janë në proces rindërtimi. Në proces kemi 15 shkolla të tjera të cilat janë sa më poshtë, Bernardina Qeraxhi, Gjimnazi Gjergj Kastrioti, Gjimnazi Naim Frashri, Gjimnazi Olsi Lasko, Eftali Koçi, Beqir Qela, Ismet Nanushi, Kopësht dhe Shkollë e Bashkuar. Kemi shkollën 14 nëntore, cila do të riforcohet, qerdhe nr. 3, Gjimnazin Vosili Peri, qerdhe nr. 2, Kopështin e Shkollës Zyber Salaku në Kuqok, shkollën e mesme të Bashkuar e Gjep Mezini dhe Kopështin e Shkollës Riza Shera në Radhë. Në përfundim të këtij procesi, që moto të tij ka të ndërtoj më mirë dhe së bashku do të kemi objekte më të mira, përfundoi Sako. Në përfundim të këtij procesi do të kemi 30 objekte të rindërtuara me sipas Eurokodit 8 me standarde për gjithë nxënësit dhe mësuesit e qytetit tonë. Numri i përgjithshëm i